Përshëndetje Top Albania Radio, përshëndes të gjithë adhuruesit, mbështetësit e mi, publikun që më kam mbështetur gjithmonë, shqiptarët kudo që ndodhen, gëzuar një vit i mbar, vit i ri 2024, qoftë një vit i bekuar për gjithë ju në familjet tuaja. Kujtimi më i bukur për mua do ngeli në vitin 2023 që kaloi, pjesëmarrja ime në shpinë më të madhe Big Brother VIP Albania 2. Emocionet që përjetova në shtëpi do t'i mbaj mend gjatë. Faleminderit familjes së madhe Top Channel.